Të gjitha këto produkte eksportohen në Itali, janë të gjitha produkte që me krenari e them ne vendosim etiketën Made in Albania, dhe nëse doni ta dini sa për kuriozitet, Made in Albania është një nga, le të themi, vendet më të fuqishme që po konkuron fuqishëm me cilësinë maksimale. Nga përkushtimi i madh që ne kena në këtë punë, ky përkushtim është pasqyruar dhe ke cilësia që ne çojmë në Itali. Në përgjithësi, kjo është arsyeja që kemi jetëgjatësi dhe kemi vazhdimsi për arsye që përpiqemi shumë që punën ta bëjmë sa më me cilësi. Atë historia jonë është shumë e bukur. Është e bukur sepse kjo është një punë e ndërtuar në mund, djers, pasion, dhe nga jo puna shumë e rëndë si emigrant, erdhëm ta zhvillojmë në qytetin tonë, në Shqipërinë tonë të bukur fillimisht. Shumë bukur i ditë bukur, ndoshta unë edhe tërhoqa, vjen pronari dhe thotë, Mirela, thotë shiko, thotë, unë nuk kam askënd, thotë, për ta lënë trashëgimi këtë lloj pune për ta vazhduar ndërbreza. Ti je një punëtore shumë e mirë, pse mos ta bëjmë këtë punë në Shqipëri, pse mos ta marrësh ta bësh ti në Shqipëri. Dhe pikërisht aty lindi kjo ide kaq e bukur nga pronarja së kohë, i cili ishte një burr në moshë, dhe unë bashkova idetë e mia, dëshirat e mia, pasionin tim, me familjarët e mi, me vllajën tim dhe me nusën e vllajt, u bashkuam të katërt, bashkë me bashkëshortin tim, dhe morëm këtë nisëm të bukur, të rikthehemi të gjithë në Shqipëri dhe të kontribuojmë në Shqipëri. Me thënë drejtë, fillimi jonë ka qenë rreth 40 punëtorë, 35-40 punëtorë. Ky ka qenë fillimi jonë që kena nisë në fillimet e jona. Dhe pastaj gradualisht me kalimin e kohës ka ardhur duke u rrit numri i punëtorëve. Me thënë drejtën, ja kena bërë zmetin për të ardhur në këtë lloj pike, sepse jena munduar të përkushtohena shumë kësaj pune, të përkushtohemi shumë personave që kena pas afër nesh. Një nga pikat më të forta tonat është mbyllja e ciklit, sepse është shumë e rëndësishme që ne ta marrim nga një fajl i cili na vjen kompjuter, të bëjmë printimin vet, të bëjmë prerjen vet, të bëjmë qepjen vet, të bëjmë qëndisjen vet, të bëjmë gjithçka vet, të bëjmë transportin vet. Kjo është një nga pikat e jona kryesore që ne të marrim sa më shumë angazhim ne, që klienti mos mendojë për ca gjëra që mund t'i realizojmë ne, po ai të mendojë për gjërat e tij dhe për gjërat që ai duhet na sigurojë punën në vazhdimsi. Vetë profesioni ynë, rroba qepse, do të thotë që në gjirin e saj mbledh shumë gra dhe vajza. Dhe ne sot jemi rreth 180 të punësuar në ndërmarrjen tonë, Fortuna Mat, dhe kjo gjë shërben shumë, jo vetëm për punën tonë, për vajzat të cilat integrohen në grupe të mëdha, mësojnë një zanat, lidhen shoqërimi midis tyre, jeta e tyre bëhet më aktive, jo vetëm për këtë, por edhe për një faktor tjetër të rëndësishëm, që ne si fabrikë, si kompani, në qytetin tonë, jemi faktor kryesor në zhvillimin e vendit, sepse ne marrim vlerën monetare nga Europa, e sjellim në Shqipëri, e sjellim në Burrel, në qytetin tonë, dhe e shpërndajmë me gjithë punonjësit tanë. Që do të thotë kjo, në dukje, është një fakt kryesor i zhvillimit vendit. Unë kam dëshirë që fëmijët e mi të tërheqin rrugën që ne kena nisë. Me thënë drejtën, Shqipëria mundësi ka shumë mundësi. Po ndoshta edhe këto largimet mund të jenë dhe një eksperiencë për persona që duan të largohen, duan të ikin, ose të marrin një eksperiencë, ose thjesht ta provojnë të heqin atë kuriozitetin. Po unë mendoj që në Shqipëri ka punë plot. Në Shqipëri po të përpiqesh, po të kesh një ide, po të përpiqesh që atë idenë ta vesh në zbatim dhe të punosh fort për zbatimin e asaj idees, ajo ide jap rezultat. Arsyeja pse të rinjt ikin sepse nuk e di, dikur kam ikë edhe unë, edhe ndoshta unë u lakmova një qytet i madh, një vend i madh, dhe ndoshta mund të shkoj për një jetë më të mirë, por jo. Është ajo fjalë e bukur. Guri i rënd peshon në vend vet, dhe unë u riktheva këtu në vendin tim, ndërtova gjithçka në vendin tim. Të gjithë të që ndërtova këtu nuk e ndërtova në vendin jashtë, por e ndërtova këtu sepse jashtë nuk të jepet mundësia për të bërë gjithçka. Kështu që unë e bëj thirrje gjithë rinis, mos largohuni. Biznesi gjithmonë lind nga një ide e bukur. Këtë ide e bukur ti vazhdon dhe e formaton në një projekt në letër ose në kompjuter. Dhe nga projekti në letër në kompjuter bën zbatim. Sigur e kanë nisë të gjithë, unë jam e bindur që të gjithë do kenë diçka për të bërë. Aq më tepër që teknologjia ka përparuar shumë, njerëzit janë bërë më të zgjuar, më mendje hapur, unë kam përshtypjen se zhvillohen njerëzit kudo që të jenë.
Ne jemi dhe po përpiqemi shumë që t'jemi një motiv më tepër që njerëzit mos largohen nga qyteti jonë. Se ne kena një qytet shumë bukur, kena një vend shumë bukur dhe ne po përpiqemi të bëjmë maksimumin tonë që njerëzit mos largohen nga qyteti jonë.